Nuk është vetëm partnerja e Cristiano Ronaldos, por Georgina Rodriguez është një yll në vetvete, me një rrugëtim që përmban pasion, stil dhe sukses të jashtëzakonshëm. Nga një jetë modeste në Spanjë deri në skenën ndërkombëtare, ajo ka kapur zemrat e miliona njerëzve, duke treguar se ëndrrat bëhen realitet me punë dhe vendosmëri. Por nuk besoj që i dini krejt gjërat rreth saj dhe më poshtë do t'ua sjellim disa fakte interesante. Ka lindur me 27 janar të vitit 1994 në Buenos Aires. Para se të bëhej modelja dhe influencerja që njohim sot, punoi në një dyqan në Madrid. Është shumë e përkushtuar ndaj familjes dhe është nënë e katër fëmijëve, përfshirë edhe fëmijët e Ronaldos. Ka një linjë të saj të modës dhe bukurisë. Është e njohur për aktivitetet humanitare dhe për mbështetjen ndaj fëmijëve në nevojë. Gjatë viteve ka fituar famë të madhe në rrjetet sociale, ku ndan momente nga jeta e saj personale dhe profesionale me miliona ndjekës.